Thot Dauti, thot qysh me ardhë ai ministri prej Serbie, edhe me të mikro ti asë një plum e ju të e. Qysh e paramendoj që janë një ditë ma speciale aty, kjo është rrugë pa kthim. Kërkon Dauti, Daut Haradini, me marrë një aksion Gllogjan. Gllojanin e kishin shkije në kontroll. Edhe Kishni në vati i hani ai ministri mbrojtjes i Jugosllavit, emnin ja kum harru i ka pas emni ai, i hardh në vizit atje ishe gjoja ishe një vizit e në shatin Gllogjan ai për luftimet e ato ishe si janë zhvillu ato i farë vizite me bo, ish marrë vesh Dauti, ishin marrë vesh, edhe thot Dauti, thot qysh me ardhë ai ministri prej Serbie, edhe me të mikro ti asë një plum e ju të e, e mu y atje me thonë që shkova në Gllogjan, në gjigje, në Fulis, të shpri shqirimtarët, po të të ktheva pa për ti asë një plum, edhe i thot Ramushit, unë në mënyrë vullnetare du me shku me marrë aksion me hi Gllogjan. Ja, i deku një i domë. Edhe i thot Ramushi, thot, me kënë do me shku, thot, du me shku me Agim Selmoni dhe Bujar Haradinin. Thot, kërkon ndihmën e Togerit, me të me shtet Togeri. Se në gjo unë vullnetare, jo e detyrueshme që me shku në aksione ato. Edhe vjen e thirin Togerin, hanë Togeri vjen në arrestu e neve, në mbromje. Aty në bojnë rresh edhe thot, Togeri Daut i ka nërmen me hi n'Gllogjan, na e dishim çfarë barikade, çfarë është Gllogjani atje, edhe qysh, të në një tik ma elite, kanë mujtë me ardhë aty, edhe thot, une du me shku me mbështet Dautin atje, edhe kush është vullnetar, me ardhë me neve. Na jemi konë 14 pjesëtarë në qatë ku. Na jemi dalë tonë, tonë kem thonë jem vullnetar, edhe ja ka bo Dauti nal, du m'jau shpjegu edhe gjithka. Djem dine, na duhet u pajit, me buk, me ujë, me tana gjona. Unë mundona me hi në mënyrë pak, me i sulmu pikat ku e di ku i kanë ata me mri, jo me hi një tilën me hi në Gllogjan, po me hi me i sulmu ku i kanë pozicionet edhe me hi në Gllogjan. Edhe një, nëse hi, po vaki jesim 2-3 ditë atje, duhet me pas ushqim me veti. Edhe një dine, çfarë që shë paramendojnë që janë një ditë ma speciale aty, kjo është rrugë pa kthim. Une, ose i gjallë o me hi, ose o më vra. Sonte ose nesër. Edhe nuk kthena pa hi në Gllogjan. I gjallë nuk kthena. Tham, ti para na mrapan. Edhe i ministat natë në ksham, na ka përcjellë Ramushi, edhe nuk besoj që ka ditë, kërkush prej ushtarëve tjerë, veç Ramushi edhe na që jemi hu, edhe i kemi sulmu pikën e parë thirre te kanali Redonicës, aty nuk kemi hasë n'asnjë punë hive. Mas aty ku prekin i shëti ka pas me ardhë, më po të kontroll ata ku kanë kanë tërhek në ksham, e janë tërhek në brendësi Gllogjanit. Po ai ministri e ka shkuajnë unë vetë ai, po ka kanë menu se ai është të qëndru hala aty. Jemi hi te shkolla Gllogjan ku i të në hetë në pot, gjujtë i pej të thyhet. Edhe të bile në shkollë Gllogjan në vendin parë aty kanë janë bashkë në shkollë aty që aty që këta Seki, Idriz Bala, Sami Luka, Jashar Dogaj, që aty janë plagot ata prej tonë, e dy Gllogjanit janë vrajën me vra bashkë të shkollë. Jemi shku te shkolla në Rova ju kem hi, Pije, sundera, ade do mato, nuk kemi gjetë do. Ku jemi hi në qendër Gllogjan, kem hasë në Serb, po ju kemi ranë me fatësi atyne, ato dhe i kemi sulmu, ata vetë sa kanë mujtë mu tërhek, edhe janë tërhek një valë, janë dalë fshat, janë gjithë një kapën aty, edhe kemi mrri në shtat Gllogjanit. Plani i Dautit nuk u kon me bo luftë, po u kon plani me hi n'mënyrë këtu frontale edhe me mrri në shtab Gllogjanit. Edhe jemi shku në shtab, në shtab jemi hy në pllot, edhe u hujt, në zonë e vetë a bërtit të madhe, i ka sha me të madhe shkijet, edhe. I ka thonë se 18 ja kishim dhurue Shkelzen Haradinit për shej të Enverit, e, e kish me veti. Edhe i thot një farë djali, u kon një djalë më i ri u kon një tit i neve, Mahir Lajçi Rugova, i Rugovës, thot merre M84-shin, e ka pas rekaturën 126, Tha dhe mos ja nal komplet duhet përpjetë e të gjithë krejt të na pikat e shqive të UÇK-ja jenë këllëtan. Edhe ka duhet hyp, edhe asë një i duhet i bo nuk na u ko. Edhe thot, dikun rreth orës, muj me thonë rreth orës, një, dy, dy. I met në atë të honë, thot, Dauti, Togeri, thot, Daut, thot, shka tash? Thot, tash, na është, unë e misionin e më kry, me sukses dhe jam i knaqun, pa mu lëndu asnjë ushtar. Na mu kthy tonë në një Jabllanicë, në me gjithë unë me një të eme, mu në Gllogjan, U kry puna shqive. Edhe i thot, Togeri thot, jo, unë jam marrë me luftu me shqije, unë nuk kthehna në Gllogjan, o, unë du me sulmu një, një fshat tjetër. Aty, ai po kry jo, edhe thot, Togeri thot, i shko me këta tu, unë nuk tërhekna pa më ty tash me ty e ditën. Ishin shkollë e ditën. Vendosë edhe i thot Dauti, thot, po shkojmë pra bashkë, i sulmojmë edhe bashkë na duhet më këtu atje. Edhe mi avit, o për shkollë, ka sulmu me mortaja me zolla, edhe veç ka duhet që raketa drejtuse, asë një fishek tu nuk e ka duhet drejtim tonin, edhe mi tërhek, jemi, kemi mri rreth të bëjt Jabllanicë, edhe me një pritje të jashtëzakonshme të Ramush Haradinit, edhe i gëzum që nuk jena lëndu kërkush, edhe me hera e mu, i ka mobilizu një të një vetë edhe u hinë Gllogjan edhe e ka marrë Gllogjanin Dautin kontrol të asaj dite.